Në një diskutim mbi perspektivën e sigurisë kibernetike globale 2023 në forumin ekonomik të Davosit, kryeministri Edi Rama tha se sulmet e kësaj natyre, sikundër u përballë Shqipëria me hakerat iranian, janë një rrezik i madh që kërcënojnë të gjithë botën. Zgjidhja sipas tij vjen përmes bashkëpunimit. Nuk mund ta imagjinoj se si bota institucionale, bota e organizuar, qoftë në sektorin publik apo privat, mund të mbijetoj kësaj pa një koalicion të madh, shumë të madh. Ajo çka mësojmë nga krimi tradicional në Europë është se krimi tradicional ka krijuar një BE shumë funksionale, sesa shtetet vetë, sepse është shumë më i ndërlidhur. Nuk ka samite që nuk mbarojnë kurrë, mbledhje, nuk ka veto për të ndaluar eksponentët e tij për të bërë ndonjë gjë. Ndërkohë që vetë BE duhet mundohet të krijojë konvergjenca dhe koezione për të bërë një veprim të përbashkët. Rama ndau me të pranishmit përvojën e Shqipërisë në përballjen me sulmin kibernetik, si dhe rëndësinë që ka shfrytëzimi i teknologjisë. Ajo çfarë bëjmë sot, si thash, së bashku me dy vendet e tjera mike, është saktësisht kjo. Ne po zbulojmë falë edhe ekspertizës së tyre më të madhe, saktësisht se cilat janë lëvizjet në errësirë, që në të kundërt askush nuk do t'i dinte. Ne jemi mjaft të angazhuar për të rritur ndërgjegjësimin e sektorit privat për këto rreziqe, dhe që të bëjmë që edhe sektori privat të hyjë në bashkëpunim dhe në ndërveprim me qeverinë, edhe kur vjen fjala për të kontribuar. Fjalën e tij Rama e mbylli duke thënë se rritja e sigurisë kibernetike është një sfidë as pak e lehtë, por që duhet të kaluar pasi teknologjia është e ardhmja.